Jo i vendohë, takimi i komisionit me raportat i njerë, po. Nuk mundesh me mbaj, që se kishë me vendu, te isha zhvim, policia nuk dalë për kësaj salë. Sepse duhet të rëgjë takimi një kufi dhe ku mundi me shku kështë. Mos e joni një hajnë si ajë, mos i edhe ashtë. Që to marveshja për kufi nuk qëndra. Ashtim ta që ka kërgu që i ka në shku. Isha Mustafa është gafim. Ju i një gafim, ju i një gafim, shkjeri. Mani se keni me qurë në të kënë, ku nuk e di akime ku qurë me jetu në këtë ganë ma. Mora të derit me prua dhe herëto, fanita, s'ka kështu. Nuk është kjo venë pas qështu që përkëtoj njerë. Kujti qohet i pari, ma arë më talë në një.